Përshëndetje, mirë erdhën në kanalin tim. Për gjithë ju që nuk më njihni, unë jam Dorela. Atëherë kjo është video ime e parë, shpresoj dhe lutem që të ecë mirë, shpresoj dhe lutem që t'ju pëlqej. Pa humbur kohë, le të fillojmë. Çfarë doam të shohim sot? Gjithmonë kur jam nëpër ku kam nxjerr një foto në Instagram apo nëse më shoh dikush në rrugë apo kam ai diku, gjithmonë më pyesin, po si bën ti këto flokët kaçurela kështu? Po unë nuk i bëj, po më njëra në model kështu, njëra në model ashtu, dhe nuk mundem ti bëj vetë. Mundesh dhe ti të bësh vetë. Është shumë e thjeshtë. Thjesht një duhet një mash, më falni, thjesht duhet një mash dhe asnjë gjë tjetër, më besoni. Nuk do të thot se je profesionist apo si profesioniste dhe nuk di. Gjitha mund të mësojmë, është thjesht du të marrë 2-3 gjëra këshu, mënyrën se si bëhet, mënyrën se si mandorën, dhe ti mund t'i bësh. Kështu, këto do t'ju të regoj, se si mund t'i bëjmë këto flokët kështu. Letë fillojmë fa më kërën. Filloj. Floku im është ky, kështu është pak refur, nga poshtë është pak më kaçurel, nga jashtë është kështu, edhe pse kam bërë keratin para ca kohësh, kështu që mund të ketë lojtur rol dhe kjo, pasi floku im ka qenë goxha me onde. Një sekond. Mund të përdorim mash, çfarë mashe të duam ne, çfarë mallësie të duam ne. Unë do përdor këtë, është një mash profesionale që përdor edhe për punën time. Në të qoj, mund të qoni, kjo është kondër në 200 grad, po mund të qoni sa të doni, për flok të dëmtuar e rekomandoj të vej 110, jo më shumë. Unë të qoj 200 tani për punë më sëri shumë ko, po zakonisht të qoj 110, edhe e presim të zehet, madhësit e ndryshme, tani ka shumë madhësi, ka dhe nga me holla dherë tek me trasha. Besoj se të trashat shumë nuk janë për flok shumë të shkurtër, sepse nuk bëjmë punë. Janë për flokë më të gjatë, bëjnë ondën më të madhe, kurse kjo bëjnë atë ondën normale që më keni parë shumë herë në foto, apo kërë më keni parë nga afer. Këto, sa me hëllë të jetë masha, në qofë se keni në shpido me thënë, a që më shumë flokë dojtë mirëni, po që me madhe me trash, do mërë më pak flokë. Këto, letë fillojmë. Floku im është kështu si më stemsi. Do ta krefim butë të butë me xhan xhan, sepse mos e dëmtojmë. Dhe unë e kam çiksi shumë të dëmtuar nga dekapazhet, nga këto gjërat që ju bëj. I kam thënë gjithmonë që po të ketë gojë ky floku im, do thotë më keq më moj mlidh vete. Nëse, kështu që nuk ka gojë. Atëherë, e kemi kref, do marim, do endajnë këtu një seksion. Duket, me sësë duket. Këtë pjesën këtu lartë e kapi. Dhe, këtë pjesën, braba, do endajnë në dy. Gjusë më dhe silim këtej, gjusë më dhe silim këtej. Dhe këtë do endajnë prapë në dy. Kështu. Fillojmë atëherë. Do të tregoj diçka, sepse më thonë shumë hergocat që kur i bëj vetë, do me ikin në këtej flokët, do me ikin në këtej flokët, një randë do bëhet me mirë, një randë do bëhet me nuk bëhet aj shumë me mirë. Do të thërë, gjithmonë masha përdoret, ose kështu, dhe kur dikush e bën, e fillon kështu dhe e mbaron kështu, duke dhenë pasaj si rezultat që floku gjithë të kthehet nga një randë, nuk duhet ashtu. Duhet që për para të kemi flokët të këthyre anash, ose po deshe dhe të këthesh nga brënda. Atëherë duhet bërsh që gjysmat e flokëve të i silësh këtej dhe të apunosh këtej për para fëtyrës si që do, dhe këtej këtë pjesën këtej do i silësh pra për para fëtyrës si që do. Du t'jo të regoj si, dhe si e bërni ju, du t'jo të regoj. Atëherë, këta e duam, unë e dua të venë mbrapa. Kur venë mbrapa, bëj këtë, marë pjesën këtu, venë mashën nga pas dhe bëj këtë kështu. Gjithmonë lem majën, majrat nuk i këthejmë rumbullat që të bëhet shumë, unë e le gjithmonë këshu majën, dhe kjo bërna të më
më naturale, onda më naturale, jo shumë të rregulluar që sa po këta nga parukeria dhe një gjënë si susta, që më nuk më pëqenjë shumë. Edhe, op, lala, u bë. Ejla, bravo. Më fali nga një herë sa më të më shkutojnë në një fjalë greqisht, më kuptoni, nga që jetoj këtu edhe shumit në kohës flasim greqisht, mund të më ikin në një fjalë kështu, po do të më mirë kuptoni, besoj nuk do të më... Atëherë, u bëdhe kjo, e shifni këtë këtë që rel duam, nuk duam edhe këtë pjesën të këthyre kështu, sepse me pasoj kështu do na shkurtojnë të floku më shumë, edhe të bëjt shumë ergullua, shumë nuse kur themi, si ta them. Barojmë pjesën këtej dhe do fillojmë anën këtej. Ana këtej ka punim ndryshe nga kjo këtu. Që do thotë këtej futëm këshu floku, baroj, këtej do punojmë nga ana tjetër, do punojmë kështu. Besoj se duket. Këtë do punojmë kështu. Pra, majrat nuk do i vem të në mashe që të bëhen ka qurela, pasi nuk i duam këto. Atëherë. U bë dhe kjo. Është shumë e thjeshtë. Goca vërtet është shumë e thjeshtë, është thjesht pak ta kuptoni mënyrën se si bëhen. Do e qëmë këtu në rënja, do e qëmë goxha lartë, që të marim atë volumi që duam, sepse po e bërëm që në mes të floku të poshtë, nuk do kemi volumë në rënjë, këshu që nuk do jetë floku shumë i fryrë, këshu i bukur që duan, do ketë gjithë mënë rënja do jetë poshtë, do e vetë marrat këtë qurele gjaj që nuk i duam. Atëherë kam edhe këtë pjesën këtu, pasë do t'ja u bëj pak me shpejt, që dhe ju mos ju lodhë, duke shiguar. Në qëfë se do një të pyesni për topin që ka veshur, për crop top, si quen, topajki, si quen, për bluzën, është nga Zara. Këta e kam adhuruar, kur e kam parë, e kam adhuruar, dhe këtu afër ke Zara, bërdal, nuk kishte. S'kam lënë vënd dhe më jipte dy dyqane, dy Zara që ishin shumë lartë nga këtu. Una ditë kur e kam pa, që e kam gjetë këtu, sepse në Greqi shumë rallë vinë, dhe gjitha nuk vinë, dhe e kisha parë nga jashtë, dhe u që mund e thash këtu pëse nuk po vjenë, se po vdes për ata. Kur e erdi, ka ardhë vetëm në dy dyqane, edhe janë dy vënde që, oke, një janë njerëzi që kanë më shumë lek, edhe janë këto Zara që kanë më shumë material që s'jelin nga jashtë, por që në njerëi nuk mund të vjenë, se ishe goxha larkë. Këshu që ditën tjetër, sa po ka ardhë, ditën tjetër që më gjesë, jam ngritë, kam marrë djalin, nga që ishte shtunë, s'kishte shkollë, themë, qa themë, nuk ishte shkollë, e dim që s'kishte se ishte në pushimet e vitit të ri, oh, mbaje mëndjen, gotës të ujë. Ishte në pushimet e verës, edhe vajta, a mora djalin që më gjesë, dhe vrapova ke Zara dhe gjitha të fundit, që është në masën small, nga që unë kam pjesën e gjokës e kam të madhë, është një qikë... Po mirë, po është ka që buku, shife që punimi ka, nuk është dashuri? Sa e mora? Tha është tani mund të qetësohem, mund të vdes e qetë, sepse është e imja. Dhe ta dini që kam një këshu një... Dashurit veçant me Zarën, ta dini, këshu që... është një dashurit... Jo, është dhe dashurit dhe urejtje. është dhe dashurit dhe urejtje, por do t'ju flasë në një moment tjetër për këto. Për këtë dashurit dhe këtë urejtje. Këshu që... Tani, do e ndajmë flokun. Ati ku ne mbajmë ndarjen e flokut, të cilë... Thank you.
sa parë duhet kemi e parë para, duhet kemi pa kujdes, pasi pjesa parë është floku më i dëmtuar joni. Që do të thot, do pa kujdes, i kam mbaru apo i kam lënë ndonjëherë. Do pa kujdes nga që këto pjesë para i dëmtojnë më shumë me këto krefjet, me këto janë më të dëmtuara. Atëherë kjo ishte. Më falni për zhurmat. Hajmë për zhurmat. Atëherë kjo është si përfundim. Por që nuk do e le kështu, se kështu nuk e du. Do e bëj këta. Një sekund të më, një pasqyrë. Atëherë. Okej. Më falni një sekund. Atëherë. Flokët e mija, mund t'i shifni, presu t'i pëlqenj. Dhe kështu u bën kacurellat, shpresu t'i pëlqenj. Në që gjovë se dhe ju i bëni, si i bëni, me qëfar i bëni, në që gjovë se dini në i mënyre kështu më të bukur, apo më të mirë, apo më të letë, që të mërë më pako, mund të më shkruani këtu në komente. Gjithashtu mund të më shkruani nëse ju pëlqevi, nëse doni të shifni diçka, çfarë ju pëlqen të shifni në kanalin im, çfarë doni ju që të bëj unë për ju, që t'ju tregoj apo ku diun çfarë. Mund të më shkruani, mos harroni. Mos harroni të bëni like të videos, mos harroni të bëni subscribe, ju lutem, dhe të shtypni dhe atë kabanakin e vogël atë zile si quhet. Që të vinë njoftimet kur unë të hedh videot e tjera. Dhe ta rekomandoni këtë video në qëfë se do një në përshoqjet miqë tuaj që ta shofin. Kjo ishte, shpresoj të pëlqej, shpresoj që mos ju kam mërzit shumë me bla bla bla, dhe pëse nuk e di a fola shumë, nuk e di nëse flas shumë, mo nuk duke se ku nuk flas shumë. Shumë faleminderit që më ndoqët, kam shumë nevoj për mbështetjen tuaj, për komentet tuaja, nëse ju pëlqevi, nëse jo, nga që është dhe videoj me pare dhe kam marrë me shumë angë. Ju falenderoj shumë për fort dhe shifemi për pako për videon tjetër. Dera tere, ju dua.